Dhe ne sot jemi duke festuar 25 vjetorin e Top Albania Radios bashkë me ne këtu në studio, njëri ndër prezantuesit, drejtori aktual i këtij institucioni radiofonik, mirëmëngjes Edion Liço. Faleminderit shumë që më ftuat. Është kënaqësi që kemi bërë. Kënaqësi shumë. Mban bazi për gjithë ata që i kam marrë malli për Ledionin në mikrofon her pas herë. Nuk jam unë. E sham. Është Gjimi im herët. Tani pyetja e parë që doja të kisha për ty është si ka hyrë Top Albania Radio në jetën tënde? Dëgjoj. Top Albania ka hyrë në jetën time siç ka hyrë në jetën e shumë prej atyre që po na dëgjojnë në këto momente, pavarësisht nëse janë brenda kufive apo jashtë kufive, se në 25 vite një pjesë jo e vogël e shqiptarëve kanë emigruar jashtë. Ka hyrë si një dëgjues i thjeshtë. Unë e kam zbuluar Top Albanian krejt rastësisht në rrugët time për rrugët e mia për në shkollë. Atëhere studioja tek Andon Zakoçaj Jupi, që është diku tek bloku i QSU-s, dhe shtëpia e prindërve të mi ishte në kinostudio pak më ndej. Që që kishe pak rrugë për në shkollë. Dhe me që qëra fjale, a duhet të bëj një gjë, mund të bëj? Pa tjetër. Vetëm se duhet të më premtosh që nuk do qash. Jo, nuk e di, nuk të siguroj për këtë. Dua të përshëndes mamin tim, që uroj që po më sheh. Ajo gëzohet sa herë që unë dal në televizor. Po, aq më shumë në këtë kohë që dal shumë rrallë, edhe po më thoshte kur erdhi në fundjavë, ore ti si më ke falendëruar mua një herë, u bën gjithë këto vite, dhe dua të përshëndet ku këtë cila kamera të kjo këtu, mamit të dua shumë. Edhe po thoja kur ikja nga shtëpia për në shkollë, e zbuloja krejt rastësisht duke shkuar nga një radio në një radio. Atëherë radiot ishin pak. Dhe ti me sa dëgjoje? Kisha një Walkman, Sony Walkman. Patur një ashtu, po. Që kryesisht e përdorja radio dhe kaset. Ishte dhe radio dhe kaset, kryesisht e përdorja për kaseta, për hir të vërtetës, sepse un kam qenë shumë i lidhur me muzikën qysh në moshë shumë të vogël. Mendosh që dikur kam dashur të bëhem këngëtar. Wow. Kemi parë disa tentativa në fakt. Kemi një single bashkë. Kemi një single. Po ndërkohë natyrisht ajo është diçka e kaluar tashmë. edhe pse gjithmonë i me shoqe thot që ke zgjidhur karrierën e gabuar, se të paktën me atë do kishe bër lek. Por, okay. Çështje pasioni. Çështje dashurie. Jo të gjithë janë të prerë për muzikë. Duhet të thonë. Taman shqyr që e thes. Ashtu ashtu. Jo, problemi është që halli është që kanë avancuar ata të cilët nuk janë të prerë për muzikë dhe këta të tjerët. Faleminderit. Kështu e kam zbuluar Blendi. Domethënë, më pëlqente fakti që ishte një radio krejtë ndryshme nga ajo që ishim mësuar të dëgjonim në atë kohë. Jo aq për përzgjedhjen muzikore, po për jinglat, për mënyrën se si flisnin prezantuesit e kohës. Alketa, Gerta ishin me një ritëm frenetik, i cili nuk kishte, nuk rrinte me kohën. Koha në Tiranën e atyre viteve ecte nga dalë, nuk kishte rrjete sociale, kishin, ku di unë, 10 makina në një rrugë, shumë pak njerëz në krahasim me tani, kështu që ajo radio reflektonte një realitet si do doje ti të ishte jeta jote. Dhe ti shikoje filmat që reflektonin jetën e ku di unë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës ose Azis, edhe thoje, ua, shi, kjo radio është njësoj si ato, ose Italisë, gjanë mësë, dhe Italia ishte shumë e ndryshme. Kështu që, kështu e kam zbuluar, dhe pastaj më vonë, nga afer, e kam gjetur kur vi në radio për të bërë një provë, atëherë kërkonin një prezantues për Selektin, ka qenë një program muzikor radiofonik fillimisht, dhe pastaj u kthye edhe televizim, po. Dhe nuk më morën, unë futem në studion e transmetimit e mbajmë nësin tani, edhe them, hej njërës. Hej njërës, po. E kështë përgatitur këtë. Edhe naturisht, hej njërës në, ku di unë, 2001-in sa ishte, edhe qëshkë blala që thot hej njërës. Nga erdhe. Qëshkë, më fani për shprejën në mëgjët, qëshkë porvac që thot hej njërës, të lutën tani. Dhe naturisht që nuk e morë, se ishe shumë avantgard për kohë. Hej njëri, prendaj në përdorim shpesh zonja dhe zotrin. Rrimë më mirë kërë, që t'jeme më brenda. Igua i që thot hej njërës, po, igua, oke. Dhe më pas, kur Bojken Lako më thiri për të bërë një provë për Selektin, i cili ishte kthyer në një program televiziv, nuk transmetohej më në radio, atë provë e kam bërë në Top Albania Radio, e kam bërë me Arbanën. Arbana pasi më dëgjoi pak sekonda, dua të them,
shkojmë poshtë tek bari, ka qenë një bar shumë i lezetshëm tek piramida me karrige jeshile, që njerëzit uleshin edhe e shijonin kafen një çik më shqiptar që në krahasim me tani. Dhe i thot që ky djali bën, do ta tani nuk e di, Arbana kishte hallin që të ikte për veten nga selekti dhe të ndiqte karrierën e saj Big Brother-eske, apo duhej apo unë bëja vërtet. Por si ka që hyre? Megjithatë unë hyra. Hyra në televizion, në radio pastaj më desh më shumë se sa një vit për të hyrë, sepse në atë kohë pavarësisht se bëja prova çdo ditë me Bojkenin, me Indrin, këta më thoshin që s'bëja, dhe unë sot tek sajtë mendoj që nuk bëj për radio, për televizion. Televizioni është më i thjesht, duhet të thënë, televizionin e plotson me imazh, duhet të del një djalë bukurosh si Boqell me flok. Një azgan. Po ndërkohë kur një azgan. Një nga gjërat që tani arriti të bënte kur Dritan Hoxha Ush sa i bukur kam qenë. Mendoj jo këtu ke Wake Up. Jo, këtë e pranojmë edhe ne, ka qenë plot stil. Këtu ke Wake Up, për shembull, siç çast studio kemi patur ne, këtë e quarin Burgun. Legion atë të mungon ajo periudhë? Jo. Fare. Absolutisht. Zgjime mëngjesit, kolegët ndoshta. Atëherë duhet ta them, Wake Up për mua ka qenë eksperiencë e bukur vitin e parë deri diku vitin e dytë, më pas ka qenë një purgator i cili më çoi në një depresion të thellë. Ka qenë Eno Popi, të cilin e falenderoj jashtëzakonisht shumë, që jo që mbulonte mungesat e mia të gjata, dhe unë sot e kësaj dite nuk e kuptoj arsyen, sepse drejtuesit e asaj kohe më mbani në punë, pavarësisht se unë nuk vija në punë. Do të thënë, ka shumë ke munguar, Ledion. Po, absolutisht, unë vija të hënën, pastaj smuresha nga e Marta deri DJ Vini e di, ha më vini. Po mirë, ne çtaksirat kemi tani, do na motivosh pak apo? Smuresha nga e Marta deri ditën e inte dhe vija të premte, na më ç'a bëni ju? Ishte fundjavë, bënte një ta. Dgjoj, jo, shiko, mëngjesi duhet të jetë për njerëz që e duan mëngjesin. Unë atko nuk e doja mëngjesin. Po të më pyesësh tani, mund ta bëj mëngjesin për gjithë jetën, sepse jeta e do që zgjohem që në orën 5 dhe jam që jam zgjuar energjik. Sepse mos i nga shtëpia me 3 veta. Atëherë unë isha, le të themi, në të rit e mi, edhe po flasim për 15 vite përpara. Mund të kufizuese, edhe për jetën e natës si njeriu mund të dojë të bëjë ato gjëra të tjera. Jetë natë, domethënë, të mendosh, Eno ishte një njerëz që e donte veten e tij më shumë, natyrisht e pak më i rritur se unë, dhe bënte flinte gjumë, ndërsa unë në shumicën e netëve rria deri në orën 4-5 duke festuar me një orë gjumë dhe duhet dilja në televizion të nesër me nishte, nuk e di. Nëse mund të përgjithë dëgjuesit edhe shikuesit tanë që ndoshta nuk e din mirë historinë e Top Albania Radios, falë që të më presë, ky është ujë, se mos më ndoni. Nuk tham gjë tjetër. Jo, thash se nga që ju të gjithë po pini kafe, unë ujë kam jashtë të dëgjuar. Maksimumin e Iraki Kumbullë. Ne nuk ka problem. Për ata që ndoshta nuk e din mirë historinë e Top Albania Radios 25 vite më parë, çfarë mund të themi për rrisit, ndryshimin dhe revolucionin që bëri kjo radio? Duke pasur parasysh që në vitin 1998 kur kjo radio nisi rrugtimin, nuk ka patur, le të themi, një frymëzim të mirëfillt, pra ku ta merrte nga diku tjetër. Flas në Shqipëri. Në Shqipëri, në Shqipëri ishin 2-3 radio. Edhe unë me të dëgjuar. Shumë amatore, le të themi, jo cilësore. Ndërkohë Top Albania Radio pati një frymë totalisht të re. Jo, unë nuk doja radio amatore, do thoya radio të një stili tjetër. Radio Tirana, për shembull, nuk mund të quhej asesi amatore. Përkundrazi, ishte një radio kanonike, por ishte një radio e kohëve të tjera. Dhe radiot private atëherë ekzistonin, natyrisht ishin shumë pak, por edhe ato kishin filluar të kishin një qasje disi më perëndimore, për shkak se edhe Shqipëria filloi të hapej, njerëzit filluan të udhtonin shumë e vështirë, sepse atëherë nuk ka patur regjim pa viza e peripecitë të tilla, megjithatë sidoqoftë ishin më të hapur në krahasim me vitet e diktaturës. Dhe ajo që Top Albania kishte si model, kishte radio italiane, radio DJ, radio Dimensione Suono, Radio Italia, dhe këto janë le themi ato kanonet në të cilat Top Albania ju referua në fillimet e saj. Krijoi programe të cilat ishin pak a shumë të ngjashme me to, solli një muzikë krejtësisht të re, nuk bënte vakina atko, për shembull, që të dëgjoj në radio muzikë dance, se në atë kohë house-i ashtu edhe nisi me Gertën, me këngë dance nisi në radio. Edhe pastaj u futën Gerta, për shembull, bënte disa programe shumë interesante me disa individ të cilët shërbenin në atë kohë në ambasadë amerikane, por ka qenë një dhe fliste gjysmë shqip, gjysmë anglisht. Domethënë kishte ta forma një çik më
të reja për kohën për të bërë radio. Dhe po ashtu me XXL-in që ishte revista muzikore. Jo aq muzikore, ajo ishte më shumë si The New Yorker, ishte kishte edhe shumë shkrime të mira politike, edhe publicistik, po. Dhe ajo, si me thënë, dimonte që Top Albania të kishte edhe një anë vizuale për kohën. Dhe unë kujtoj për shumë që logo e Top Albania Radios u bë aq e fuqishme vizualisht për një kohë shumë të shkurtër, sa mbaj mend në bankat e shkollave ne e vizatonim në fletore. Pra në fletoret e rrathët dhe atë logon e cila ishte modeluar njësoj si, më thënë, se kam lumtuar pak me Rez Gurashin, i cili është ai që ka bërë logon e re të radios, se pse ishin pikërisht ato gërmat ashtu. Ishin njësoj si notat muzikore, në një sens, po nota muzikore me ngjyra, nota muzikore të ndryshme. Pra ta quaj radio me ngjyrë. Exakt. Quaj radio me ngjyra që e pasur ishte në veshët. Tani një gjë është e sigurt që Top Albania Radio ka sjell gjithmonë muzikë të mirë, programe cilësore. Në të njëjtën kohë ka patur hapësirën e saj për lajmet. Sot vjen edhe më e shtrirë në formën e blogjeve her pas here. Aty shkruan ka shkrimet të tuat, po edhe për libra që lexohen, për filma, por asnjëherë nuk është folur për politikë, nuk është bërë pjesë nga politika. E kujt është kjo merit? E të gjithëve, të gjithë atyre që kanë kontribuar në ndër vite. Misioni i parë i Top Albanias në momentin kur u krijuan edicionet informative Flash ka qenë të informoj, të mos bëj editoriale, të mos e themi ngjyros në asnjë lloj forme lajmin e saj, edhe sepse forma e të dhënit të lajmeve në Top Albania është shumë e shpejtë dhe është një forma e cila më pas u i përmbahet fakteve, po, nuk hyn analiza, jo, në opinionin, jo, pra, e gjithë. Pra çfarë është lajm, është lajm. Çfarë vetë forma ta imponon. Ne për sa kohë Top Albanian e kemi kthyer paksa në më multimediale në 2-3 vitet e fundit, natyrisht në revistën tonë online në web hedhim edhe shkrimet të cilat janë edhe editoriale, janë edhe shkrime me qëndrime etj. Me radhë. Po ajo i takon vetëm webit. Ndërsa pjesa e transmetimit vazhdon të ngel po njësoj edhe gazetarët, të cilët capër i tyre janë që nga fillimi, si Doriana Lato, ca të tjerë janë shtuar rrugës e ndjekin. Duaj që të flasim pak për të ardhmen e radios kur të kthehemi mbasi dëgjojmë nga Aerosmith, kjo quhet I Don't Want to Miss a Thing. Edhe kjo një këngë e vitit 1998, njëkohshme me lindjen e këtij stacioni radiofonik. Kur të kthehemi zonë zotrin do të flasim pak për të ardhmen në asaj që do të jetë Top Albania Radio. Ledion Liço është në studio me në drejtori i Top Albania Radios për plasin pak për... Duke kërcyre, duke kënduar, po shë janë erës në Liço. Kështë duhet. është këngë bukur kjo. Shumë e bukur. Kanë filmash. Atëre, Ledion, plasin pak për të ardhmen e... Po, gjitha së përmbledur e sot. Në tregu pak se... Kur ti morë drejtimin e Top Albania Radios, është një sfidë natyrisht që çdo drejtues do të marrë mbi vete, do ta çojë një gjë më para. Cila mendove se ishte gjëja më sfiduese për radion e ditëve tona? Change everything. Ky ishte qëllimi. Change everything, change, ndrysho të gjitha ata cilët nuk kanë lidhje me vizionin tënd. Unë kam, mua më është dashur të marr vendime të rëndësishme, të heq njerëz nga puna, të cilët kishin kontribuar për vitet e tëra vetëm sepse nuk bashkoheshin me atë që unë mendoja. Unë mendoj që Top Albania ose mediumi radiofonik në tërsi, nëse nuk ecën me ritmet e modës, në thonjësa ose pa thonjësa, si doni ju, nuk mbijeton dot. Ç'dua të them me këtë? Un sigurisht nuk mendoj që radio, televizioni apo çdo lloj form komunikimi është modë. Moda është diçka që nuk i takon këtyre. Mirë po, sigurisht që me kalimin e kohës, një radio, nëse do ngeli vetëm radio, do dëgjohet vetëm nga ata cilët janë mësuar që të dëgjojnë radio. Pra e kanë në një kuptim si shprehi të tyre, si refleks që futen makinë dhe dëgjojnë radio. Pyetja është se do bësh 14 vjeçare të dëgjojnë radio. Eksakt. Dhe kjo ishte arsyeja sepse Top Albania u kthye me ndihmën e të gjithë atyre që kontribuojnë këtu në një platformë multimediale. Top Albania është njësoj si një televizion në YouTube, madje është më mirë se sa të gjithë televizionet jo kombëtare të vegjël. Pra jo, çfarë
ka televizionet jo kombëtare. YouTube-i Top Albanian është njësoj si ata, në mos më mirë në termat të shifrave. Në termat të shifrave, në termat e ndjekshmërisë. Podcastet janë përveç se në appin ton, janë në çdo platform tjetër nga e gjithë bota. Kjo ishte një gjë që ne na lumturoi shumë në atë kohë kur komentonin njerëz nga që jetonin jashtë dhe që janë mësuar që vazhdimisht për shkak të distancave të largëta që kanë, të futen dhe dëgjojnë Spotify, Apple Music apo podcastet apo këtu. Kjo ka qenë një herë si dëgjojnë programet aty. Pastaj webi, social media, njerëzit në kohët që jetojmë, nëse nuk e shohin gjën, e kanë të vështirë që, domethënë, edhe libri ka evoluar sot. Fakti që Audible e Amazonit është një platform kaq e fuqishme është për shkakun se njerëzit sigurisht mbase nuk lexojnë më si dikur, por lexojnë në një formë të re. Dhe si dikur rreth zjarrit, që aty vjen letërsia, pra rrëfimi exact, i marr sërish nga veshët. Duhet një PR i mirë edhe një promovim i mirë, siç është për shembull spoti i fundit ky i ditëlindjes së Top Albanian Radio, që mua personalisht më pëlqen shumë, po dua të di. A çave ti me këtë? Jo, me këtë jo. Ktu e mbajta. Atëherë nuk paskër ka qenë dashimi. E kujt ka qenë ideja edhe? Kjo ishte ideja thash për realizimin. Atëherë un kryesisht punoj me Rez Gurashin për spotet edhe me Elis Kruin, që i përshëndes të dy. Për spotet e kam shumë të vështirë që të gjej një ide deri në momentin që vjen ditëlindja. Dhe kur flas me Olën, me Orildën, Ola më thot, ama se do e gjesh, ama se do e gjesh. Dhe në fakt përkon që e gjej diku ke një muaj përpara se të vi ditëlindja, pavarësisht se e lodh kokën gjithë vitin që të gjej një gjë që mund të jetë interesante. Unë sidoqoftë nuk mendoj që ky është spoti më i mirë që kemi bërë gjatë këtyre 3 viteve, ai përpara dy përpara këtij kanë qenë më të mirë, ai që kishte sloganin It's Time, po ky është një le të themi një spot i cili në thelbin e tij ka që ne jemi krejt të ndryshëm, vim nga eksperienca të ndryshme, jetojmë jetë të ndryshme, bëjmë punë të ndryshme, por radio është një provojë përbashkuese. Ajo që na lidh, ajo që na lidh është ajo që sjell radio me vete. Radio në po ta marrën si kështu si të zhveshur, dikush po më merr në telefon. Duhet të jetë një radio, po ta marrën si vetë, është një emitent mediatik. Mirë po, ajo që kapsin të bëjë radio, mendoj unë shumë më shumë se sa televizioni apo format të tjera që në një sens janë shtërruese, është për shkak të ngacmimit të imagjinatës të krijoj kujtime shumë të forta. Dhe përmes këtij spoti ne këtë do donim të dëgjonin, domethënë këtë të njerëzve të ndryshme, të ndryshëm në kohë të ndryshme, të cilat krijojnë këtë. Mendoj edhe unë, mendoj që përvoja radiofonike nuk është vetëm lidhja që dëgjuesi ka me ne këtu në studio, por është lidhja që dëgjuesit në këto momente kanë me njëri tjetrin. Duke ditur që këto fjalë, kjo bisedë po dëgjohet nga shumë kush, është një përvojë e ndarë, nuk është një përvojë intime, është një përvojë për bashkët, kjo e bën veçantë. Tani për ta vënë pak Ledionin në vështirësi. Okej, okay, dyshoj nëse ti mund të vijësh në vështirësi, po gjithsesi. E provojmë. Okej, nëse do të duhej të vendosje tani midis radios, televizionit dhe produksionit, ku do vije të parë në listë? Produksionin. Okej, okay, të dytën? Për çfarë? Radion, televizionin, të tretin. Okay. Nuk jam më i lidhur me televizionin siç kam qenë. Tani produksioni është diçka që ti e ndan edhe me bashkëshorten, është edhe një, po themi, sport shtëpie për ju. Si sport si balancioni, po, si balancioni jetën familjare me jetën e producentit televiziv. Jemi tër kohës në një ngërç të vazhdueshëm. Tani kemi 3 fëmijë, 4 me gjithë shenin. Por jemi në një struggle, do thoshin Amerikë, të vazhdueshëm. Grindemi shpesh këtë periudhë, me thënë të drejtën. Ajo e di se po më ndjek tani, po grindemi shpesh. Grindemi shpesh për faktin që harxojmë më shumë kohë në punë. Ndonjëherë mendojmë që ore, mirë që po bëjmë këto punët, po projekti ynë më i madh janë ato të tre, kështu që nuk edhe tani po kemi vendosur ca ekuilibra që na erdhi mbasi punuam bashkë në Dancing with the Stars. Kemi thënë që nëse ti do punosh në Big Brother, unë do bëj një punë që do jetë një çik më e lirshme, siç është puna në radio apo puna me projekte të vogla. Nëse unë do bëj një punë e cila është shumë impenjative, pra që dikush për ju është jetë më i lirë se sa tjetri, në mënyrë që të ndihmonin pa. Tani se, okay, yeah. Yes, faleminderit. Më shumë se thes se Sara po të ndjek edhe sot është Valentini. Unë nuk e di nëse ju e festoni, po ke një dedikim për të?
Do ta prishë për gjithë. E vëmë në vështirësi. Meqense Lule do ja blesh më vonë. Dikush do të shajë sot. Shiko, unë e kisha lënë për tek fjalimi i festës nesër, po tash çka të vogël. Dgjop, Sara për mua është realisht busulla ime, është njeriu më i rëndësishëm që më ka bërë dhuratat më të rëndësishme, edhe që më ka në një kuptim ndihmuar në momente shumë të vështira. Besoj ajo më njeh më shumë se sa kushdo dhe më pranon me të mirat të këqijat e mia. Dhe asaj uroj vetëm që të tëm. Të lloj të muzika e Big Brotherit. Jo, presim. E di çfarë i uroj që të mos harroj të jetoj. Sepse të ndot në një herë në një periudhë që je shumë e zënë, Sara ka bërë fëmijët herët, jeta i ka ardhur disi si vrullshëm, ca gjëra i ka ndodhur pas zgjedhjen e saj, dhe ndonjëherë harron të jetoj, harron të shijoj jetën e saj. Dhe këtë e uroj më shumë se sa çdo gjë në këtë botë, që ajo të mos harroj të jetoj. Dhe është detyra jote tani t'ia kujtosh vazhdimisht këtë gjë. Po, e ta bësh ato të jetoj. Edhe ka dhe diçka tjetër. Tani okay, unë nuk jam mama, por mendoj që nëse do t'i vendosi një notë Sarës për impenjimin e saj për fëmijët, për punën që ajo bën, mendoj që do lumtë të dorës me xixa. Me ju. A+. Big Brother, kemi vetëm 30 sekonda kohë në fund. Ky Big Brother, me që ti ke qëndruar larg, të ka je infektuar. Ka punë një shikshu se ka kap shumë nga kombi. Absolutisht. Muajin e parë pata një periudhë fiksimi, edhe pse janari e filluam një çik të gjithë kështu si lehtëshëm, edhe muajin e parë e gjeja veten që ku diun si kufom përpara një ekrani, edhe shikoja edhe gjërat voçkla, ku diun larjen e enëve nga dikush apo diçka. Mos ke OCD? Ska detaj. Shikoj. Nuk e shpjegoj. Po është fiksues, është i pashmangshëm. Un pastaj vendosa me kast që të mos ta, sepse të merr kohë. Këtë ashtu që të krijosh një hapësirë. Të merr kohë. Po plus që edhe në një sens, me Big Brother nuk e ndjek dot kështu i tërhequr, laid back. Big Brother e ndjek si tifoz. Edhe ti bër tifoz. Aty po natyrisht. I kujt? Nuk zbalancohem dot. Nuk është shumë pranë produksionit. Jo, se kaq duam pastaj. Produksioni bashkë. Ne dio Liço zonja zotrin sot me ne për të folur për 25 vjet. A mund të them dy tre gjëra të fundit para se ta ndalojmë diçka më shumë fare? Okej, mirë. Vini e shkel vetë. Mos thuaj më tani pse e shkelin. Bobo Savon jeni. Atëherë disa gjëra shumë të vogla që i kam merak ti them përpara se ta mbyllim, të cilat ndodhin gjatë kësaj jave. E para, mbas Wake Up-it, ne jemi në një maraton të gjatë me të gjithë miqtë që gjën Top Albania Radio dhe të gjithë ata të cilët bëjnë Top Albania Radio çdo ditë, dhe luhet për kuice. Fitohet deri në 1000 euro, kështu që bëni gati wow! telefonat. Okay. Dhe pastaj sot tek Shqipëria Live doja të përshëndesja shumë Eralda Kenan dhe të gjithë ata që punojnë tek Shqipëria Live, se kanë bërë një speciale shumë të bukur për Top Albania. Unë e pash dje se ma nisi Eralda, të është vërtet shumë e bukur. I falenderoj shumë. Dhe do doja t'ju thoja diçka, meqense ishim tek Big Brother, që këtë fundjavë, ditën e diel, çfarë ka? Ata të Big Brotherit do të bëjnë një program radiofonik nga shtëpia e Big Brother. Që do të dëgjojmë në Albanian Radio. Po sugjeroj dionin Big Brother, bëjeni në mëngjes. Dhe bëjeni zonën në mëngjes. Po ju të dilën jeni pushim. Por ata do jenë një test për të parë nëse Wake Up-in vitin që vjen do e keni pranë. Faleminderit për lajmet e mira. Po mirë, mund të hym ne në Big Brother thjesht si Wake Up-ist. Më pëlqen që shkëmbehemi një dorë. Për shkak marrim 2, lëm 1. Ne pas kur dalim në prap këtu. Edhe Liço zonën zotrinë kemi shumë shpejt me Tiranë në Top Albania Radio. It's all